fryti i së vërtetës. Fjalët e Elohimit në zemrën e dikujt. Mënyra e jetës. Zbulesa 4:3. Hebrejve 10:20. 21. Fryti i së vërtetës. Zemra, hiqni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjini tokë të mirë, mbyllni farat e së vërtetës dhe jepni fryt duke kultivuar të vërtetën. Rikthimi i tokës. Gjeni të pavërtetën që Bibla thotë të hidhni ose të mos bëni, hiqeni nga zemra dhe bëjeni tokë pjellore. Mbjellja e farave të së vërtetës. Gjeni të vërtetën që Bibla thotë të ruani dhe mbyllni farën e së vërtetës në arën e zemrës të bërë me tokë pjellore, kultivoni atë dhe jepni frytin e së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Projekti. 1. Projekti, hidheni. 2. Projekti, mos e bëj. 3. Projekti, mbaje. 4. Projekti, bëje. IV, projekti, bëje. Nxirreni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjeni tokë të mirë. Mënyra e jetës. Zbulesa 4:3. Hebrejve 10:20. Juda 1:22. Dhe kini dëmshuri për njëri duke përdorur dallim. Juda 1:23. Por shpëtojini të tjerët me druajtjen, duke ja rrëmbyer zjarrit dhe duke u rryer edhe rrobën e ndotur nga mishi. Zbulesa 2:5. Kujtohu, pra, se nga ke rënë, pendohu dhe bëj veprat e para, në mos do të vi së shpejti te ti dhe do ta luaj shandanin tënd nga vendi i vet, nëse nuk pendohesh. Zbulesa 2:10. Mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuash. Ja, djalli do të hedhë disa prej jush në burg, që të provoheni, dhe ju do të keni shtrengim për 10 ditë. Je besnik deri në vdekje dhe unë do të jap kurorën e jetës. Zbulesa 2:16. Pendohu, përndryshe do të vi së shpejti te ti dhe do të luftoj kundër tyre me shpatën e gojës sime. Zbulesa 2:25. Por mbajeni fort atë që keni, derisa të vi. Zbulesa 2:29. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave. Zbulesa 3:2. I syqel dhe forco mbetjen e gjërave që gati po vdesin, sepse nuk i gjeta të përkryera veprat e tua përpara Perëndis tim. Zbulesa 3:11. Ja, unë vi shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Zbulesa 3:18. Të këshilloj të blesh nga unë artëkulluar në zjarr që të bëhesh i pasur, edhe petka të bardhë që të vishesh dhe të mos duket turpi i lakurisisë sate, edhe vajos sytë tu me kolir që të shohesh. Zbulesa 3:19. Unë të gjitha ata që i dua i qortoj dhe i ndëshkoj, prandaj je i zellshëm dhe pendohu. Zbulesa 19:5. Dhe nga froni erdhi një zë duke thënë, lëvdoni Perëndin ton, gjithë ju shërbëtor të tij dhe ju që e druani, dhe të vegjlit dhe të mëdhenj. Zbulesa 22:17. Dhe fryma dhe nusja thonë, eja. Dhe ai që dëgjon le të thotë, eja. Dhe ai që ka etje, le të vi, dhe ai që do, le të marrë si dhuratë ujin e jetës.